Hey, Mr. Prop and the Money Video. Unëm gjasa demi adhe Mr. dhe të adhe me një epizod të vlogave 12-7. Jom të shku në shkollë, ben se ta shko me shku në shkollë. Adhe, s'po ka më të shka me thonë. Po, ju e dini qa me bo, mosa në me bërë që të video like. Like, mishin. Okej, mosa në me bërë që të video like. Okej, si të vinë ma shumë se 2 milion like-a komishit më shkrin ta. Po. A dhe kush ma bën subscribe ja blej një pasqe. Dhe dhe që bo pa. Okej. Okej. Shkojmë të ashtë në shkollë bashk. This is my school, bitches. Pasharat, po. Qysh mu ka prish kamera, bir. A për vlog, ha? Po. Qysh ja, e mirë. Okej, djam, na e kryta mësimin edhe... Jo mësimin, se kena kryt po testin e kena kryt. Ta shtje kem një paus. Edhe mas paus, e s'prap kena me shkun shko. Kena pas test gjithë shita. Që kështë kem një mirë. Edhe e këzor. Par kamere keqit. Hello everybody. Hello. Hello. Hello, Hoxha i sport. Hello. Shio da çiçi që na bo rano daj. Katër veta të shkon shkolla. Si Juliani na bo daj të na mi hina ku na fa. Fuck, do na me ul kamera se ke ti antu na shkur. Like what the fuck. Andaj bie se vlog jena të vëgjuvo. Ta shkërto që kanë ma këta janë të e kopiu bebën. E se din këta... Kusho beba? Aj be, që bon vloga. Si qënë gjojnë e bebën. E se din këta që i ka qënë e kom bo vlog ma herët se bebëja. Po mirë, i që lukë. Êshtë fakt. Se di që e pinte po. Aj, aj veç, aj që kesha. Veç, e ke mo? E ku s'kon një vej? Se kom bo kur të koqët njërë. Veç kesh, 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 si gjo kesh. Ka mi pas dek në kush kesh. Ka dek qeni. Jo, tja, ma i g Hajgare, Jakova si hajgare, O Jakova, ti profesor, ha? Ti profesor! A din të osa në vyro bërë që... Mërë bërë shrapa po që pa këtë? Zodin e të të pastë. Ti profesor! Asur si këshyri, veç të të pastë që ne kom këshyri ma që stupë... A, ma profesoreshe në matematikës, ha? Nuk e di që është. Ku delu? Uuu, të në jo cupë, mo! Zusë jam shenë të apelë! Që të duna me pre, pak! Shaka ta pikoj e stave. A po thëm që më të dekëm ka zonë gripi. Vdekjes, jo me birë, i rion për me dekë. Moj me këpë pisha rëndësor, mu që ishtu më bëjnë. Po ma birë, jo, ma veçune më ime ta po blokë. A, raport modir. Raport modir. E pasod e kip, kësha të kohë. E pëse une po ingjizoj me telefon kure kom GoPro në gjithë, kure kom mano. Veri s'GoPro, veri s'GoPro, bro. Veri s'GoPro. Ah, here it is. Okay, it's good. I'm safe. Yes. A se ma let me telefon, veç për maj telefonin. GoPro shka se kom bo ademi, da lëndo ma iPhone, a shka e ka ngrë drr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 
ja mä oikein prekopron. Mä nuun epsä mä annos kom vaan. Ai tiiä, siin mä voin. Motherfucking math class. Fakultet mä shumë t'i knoqesh. Jam në fakultet. Jam në fakultet, fakultet mas shumë t'i knoqesh. Ko fakultet jo ti? Fakultet jo. O për mësimin i met kolla mo. Mësimi jo bim shumë. Kanë do sen aty. If you know what I mean. Viti parë kënë katastru, viti dytë kënë në njërë, ke që tejti shumë njërë, në të njërë, në të njërë, në të njërë, në të Ska kuptim, ska kuptim, ku që është ka në të e po, një ditë këtë kina me dekë. Po, vërë, e dekë. Që ka që kishtë gjithë me kullë. A më në
ku ti, ma e parë menoj mja e ti. Kuku, është tina dhe o Voldi pësë. E ko Voldi, atër, atër. Ale, ale, ale. Be ma dorën. Port. Shka tha e vlavi jëtë? Vlavi e malo e kon foto, ti te kon kratë, dojtë foto. E kon një sakam për nuk. Së më kujtuat. Ok, qysha pat Albina. Përshëndetje për Albini. Ushimi gjatë. Askara, kem kit, që më bojnë. Rakia i jo. Ok, djem të ashtë i orë është të mdoket 7-at. 6-at, diqa listin është, po... Edhe ja, të ashtë i om këthy për shpis, të ashtë para me no. Like, what the fuck, man? Nuk po kam kohës për vetë, as për kërgjë, po prap se prap. Nuk po nalna me video, ok? Nuk nalna. Jo! Nuk të përzura! Thjesht e mbylla di... What the fuck, para me no të ashtë, babaj me mpo. Shka e të bo ma e lodhë, thia, shka. Jom lodhë me men, o bo. Se kam që që tu ka mere, nuk e di. Okej, djemë dhe tëtë. Shpresoj që mundi me më kuptu tashti. Pse nuk jëmë tu pëstu zdo dit video, po zdo dytën dit. Tashti, sonë të kam e dalë që kjo vlog. Kam e ditu shpejt e shpejt edhe s'ka dalë një shka interesant. Se shtu në dile që jëmë konë smut që kini patu edhe... E kam qitë një post në YouTube. Me që jëmë konë smut kur gjosë kom inqizu. Tashti, s'kom në ko ku me ditë dishka me inqizu interesant. Kështu që edhe që qene të pa i vetëmum jëmë të ashti. Për që aton që ki vlog ka me dalë shpejt e shpejt se s'pë du me lanë sonte dhe tëtë mos me aplaudu. Ka me dalë pak si intereson që ki vlog, nuk ka me dalë diçka special. Nuk ka me pas efekta ku me diçka si vlogat e tjera, se së më ka ndodhë ku me diçka. Thjesht është ta mjë morë bashkë me muë e me një ditë që shë e kalëju në shkollë. Edhe sonte shlu në shkollë pak si bajat tuko, nuk e di pse bashkë sot kom zgedh me bo vlog. Nuk e, qështash nuk e di pse bashkësot kom zgedh me bo vlog. Amo, yeah. Mdo këtë mas nesër ka me dal një video prap gaming. Ose nesër, o, a ja nesër, ja mas nesër, nuk e di, nuk jam i sigurt. Duhet me dal një video gaming. Edhe aty, mës të boj spoiler shka ko me bo, keni me pa ju vet. Edhe, jetë që një të pa lajëm smuta, ma prap se prap nuk po nana daj me vloga. Nuk po nana, ta është pak ma mirë jom. Që sheni tu e vrejta dhe vetë ju zonin e kom katastrofë. Am do këtë jom pëthot nëse zgaboj, nuk e di se qëfarë është duke ndodhër më brenda në organizmin tim. Kështu që po, what the fuck bro. Sot kena bot test gjuk shqipe. Tona kem super algoritme për programim për sen e vene. Like, ah man. Nuk është ku me ditë qka fështirë me kon youtuber. Nuk e ka për shembull një pjesë ku me ditë shkat, najsen shumë fështirë. Problemi vetëm është që nuk ju delë shumë koha. Se edhe ju vetë që shmuni me vrejtë, videot nuk bojnë shkele shko, vëndëse do e bojnë shpejt e shpejt, ama të une shpejt e shpejt bashkë nuk i boju në videot. Kështu që parameno, për qëtë vlog tjesht, unë s'kom koha për me qitë, le më për najsen ma intereson të ashtë një me bojnë shpejt e shpejt. Që kjo vlog që shtosh, zbesoj që ka me dalë dishka interesant, ose nashta interesant ju do këtë pak juve, edhe mu e kësha këshyrë pse jo, amo ju premtoj që nëse ju pëlqenjë kësi loj vloga, boj ma shumë kësi loj vloga, si mere që shbojshë atë 12 shtotë, edhe mu nona mi bo ma interesant, lemo kur t'bjen bora, katastrofi interesant kena mi bo vlogat. Kështu që, je, të ashtë jo mullë që këtu si pëdol, s'po koma të shka me thonë, kështu që të boja utrë. Okej, djemë, shpresoj që ka për që kjo video, nësë ka për që kjo video, mosar me bo like, komentoni me nimi duaj për këtë video, posh në komente. Edhe, nësë s'ma kini bo follow një sangram, shkoni bo ma një follow një sangram, një sangramin e kom sëmë bar Adam Gjosht, edhe, që shtosh, nësë s'ma kini bo subscribe, bo ma një subscribe, shihemi në për video të tjera, edhe, ju duha shumë, bye bye.